Prish komandantin e KFOR-it, Erhard Buchler, futja e rreth 30 terroristëve në veri të dielën e 24 shtatorit në Kosovë, ka qenë incidenti më i rënd pas luftës në Kosovë dhe shprehur i bindur që për këtë sulm ishte në djeni presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe se radikalizimi i kriminelve është si rezultati retorikës agresive të këtij fundit. Si njohës derin detaje i situatës në Balkan dhe veçanërisht në Kosovë, ai pohoi se pa përpjekje për uljen e tensioneve edhe pajtimin në nivelin më të lartë, radikalizimi do të vazhdoj. Në planin e afatshkurtër do të doja të shija një hetim të plot të policisë Kosovës, mbështetur nga institucionet serbe të sigurisë dhe një ndjekje penale të kriminalëve përgjegjës, siç është edhe standardi në Europë dhe në planin e afatgjatë, shpresoj që kosovarët dhe serbët t'i detyrojnë përfaqësuesit e tyre të zgjedhur politik të bëjnë më shumë për një të ardhme paqësore të dy vendeve, theksoi ish komandanti i KFOR-it Erhard Buchler.